Përshëndetje të dashur teleshikues të televizionit 3, po japim lajmet. Në komunën Qendëzhug dhe Mavrovë Rostush, të shtunën u mbajtën zgjedhjet për kryetar të komunës. Në vazhdim do të transmetojmë informata në lidhje me zgjedhjet. Të shtunën në komunën Mavrovë Rostush, u mbajtën zgjedhjet lokale për kryetar. Për shkak të prezencës së mërgimtarëve, zgjedhjet ishin të suksesshme pasi që u kalua censusi. Në Mavrovë Rostush, numri votuesve ishte 9.928 votues, dërsa votuan 5.090, respektivisht 51.19%. Për kandidatin e LSDM-s dhe koalicioni votuan 3.266 persona, dërsa për kandidatin e Vëmëro Dëpëmënes 1.935. Pas fitores të kandidatit të LSDM-s dhe koalicionit Medat Kurtovski, në Rostush u festua fitoria derinorët e vona. Në këtë festë, mori pjesë edhe kryetari LSDM-s Dimitar Kovacevski, i cili ju drejtua dhe tha se fitoria i Kurtovskit tregon se LSDM-ja dhe koalicioni janë pranuar nga qytetarët. Pas fjalimi dhe urimi që dërgoj Dimitar Kovacevski, vijon të festa e madhe. Fituese Medat Kurtovski para të pranishmive, tha se komuna Mavrovë Rostush e cila viteve të kaluara realizoi mbi 60 projekte, pleqarë se është e përkrahur nga banorët e kësaj komune. Në fitoren ishin edhe përfaqësues të lartë të LSDM-s, përfaqësues të BDI-s dhe partitë të koalicionit. Kjo është fitoria e tretë e LSDM-s, Medat Kurtovski edhe në 4 vitet e ardhme do të udhëheq me komunën Mavrovë Rostush. Edhe në komunën Qendëzhug, të shtunën u mbajtën zgjedhjet lokale për kryetar. Arjan Ibrahim ishte kandidati vetëm nga Partia Demokratike Turke, i cili ishte i përkrahur edhe nga koalicioni LSDM-s dhe partitë të tjera. Për shkak të prezencës së kurbeqarëve, censusi kaloi që në orën 15 me që votoheshte masovikisht me prezencë edhe të kurbeqarëve. Nga gjithsej 3.395 votues sa morën pjesë në zgjedhjet, Arjan Ibrahim fitoi 3.320 vota, ndërsa mbi 5 flet ishin të pavlefshme. Fitoria ishte e madhe edhe në Qendëzhug, me çka vijoi edhe festa e fitores. Në festë morë pjesë edhe lideri LSDM-s Dimitar Kovacevski, si dhe lideri Partisë Demokratike Turke, Bejxan Ilyas. Para të pranishmive, Kovacevski tha se kjo fitore është shumë domethënëse dhe tregon rrugën e Maqedonisë drejt Unionit Europian. Kreu i LSDM-s Dimitar Kovacevski nga Qendëzhug deklaroi se fituesi zgjedhjes për kryetar të kësaj komune është Arjan Ibrahim. Kovacevski tha se janë të kaluar pengesat dhe që kësaj radhe të dëshmojnë zgjedhjet lokale në këtë komunë dhe si rjedhoj vendi ka kryetar të ri të komunës. Qytetarët e dinë se zgjedhja e kryetarit të komunës do të thotë zhvillimi më të tjeshëm i komunës, do të thotë urbanizëm, do të thotë zhvillimi infrastrukturës i komunës dhe për këtë e votuan zgjedhjen e duhur, e ajo është Arjan Ibrahim, tha Kovacevski. Për ndryshe edhe në komunën Qendëzhug vendosën në zgjedhjet kurbeqarët pasi që në dy ciklet e votimit nuk u arrit censusi pasi që nuk ishin kurbeqarët prezent në vendlindje. Të shtunën Komisioni Komunal Zgjedhor në Mavrovë Rostush dhe Qendëzhug punuan sipas rregullave të Komisionit Shtetëror Zgjedhor, si dhe në bazë të ligjit për zgjedhje. Në Qendëzhug, siç informoi kryetari i Komisionit Komunal Zgjedhor, Nexhip, zgjedhjet kaluan të qeta dhe pa probleme. Në deklaratën për televizionin 3, Nexhip Ilyas tha se situata e zgjedhjeve e vlerëson si të mirë dhe tha se vendvotimet u hapën në kohën që ishin të parapara në përputhjen me ligjin e zgjedhjeve. Ai potencoi se dinamika e votimit realizohet pa problem dhe se në vendvotime nuk ka patur probleme. Është votuar normalisht në 16 vendvotime, tha ai. Edhe në Komisionin Zgjedhor Lokal të Komunës Mavrovë Rostush, si pas kryetares të Komisionit Ivana Gjorgjevska, dinamika e votimit rodhi pa probleme. Ajo tha se kanë votuar në 33 vendvotime pa probleme.
Komisioni Shtetëror Zgjedhor informoi se është afati për ankesa për zgjedhjet lokale që u mbajtën në komunat Qendëshub dhe Mavrovërostush për kryetar, si dhe në Tetovo për antarët të Këshillit të Komunës. Nga KSZ-ja thonë se janë në paraqitur ankesa dhe sqarojnë se ato ankesa do të shqyrtohen të martën dhe të mbërkurën. Më pas do të publikojnë edhe rezultatet oficiale nga zgjedhjet në Qendëshub dhe Mavrovërostush. Kryetari i Partisë Opozitare Alianca për Shqiptarët Ziadin Sela ka dhënë dorëheqje nga pozita e kryetarit të partisë, njofton portal.mk. Pa ta takimi udhëheqësin të ngushtët Aliancës për Shqiptar pas rezultateve të dieshme për Këshillin e Komunës së Tetovës, rezultatet e Tetovës janë jashtë do pritjet ton. Unë si kryetar partie mbaj përgjegjësi dhe ja përgjegje të parevokueshme, tha Sela. Në lidhje me atë se ku shpritet të zëvendësoj atë, Sela tha se kjo është çështje që duhet të zgjidhet partia. Ai tha që partia duhet të mbajë para përgjegjësi atë që e kanë sabotuar procesin apo antarët e partisë që kanë punuar kundër Aliancës për Shqiptar. Vijojnë edhe disa informata të tjera nga rajoni. Sot Këshilli i Komunës së Dibrës mbajti seancën e 14 të Këshillit nën udhëheqjen e kryetarit të Këshillit të Komunës Dibër Fuas Pahiu. Në rendi të ishte propozim vendimi për dhënjen të pëlqimit të planit vjetor për punësim në komunën Dibër për vitin 2023. Propozim vendimi për themelimin e Këshillit për punën sociale në komunën Dibër, si dhe zgjedhje për emërimin e antarëve të Këshillit për mbrojtje sociale në komunën e Dibrës. Këshilli debatoi edhe për disa çështje të tjera që janë në kompetencat e veta. Në seancë mori pjesë edhe kryetari i komunës Ekuran Duka. Informat më të gjerë do të emitojmë në edicionet e ardhshme informative. Një banor i Dibrës, pasi me një bombëllë gazi ka shkaktuar zjarr në balkon, e ka hedhur atë jashtë balkonit, për shkak janë ndjekur dy makina. Pardje në orën 11:20 në sektorin e punëve të brendshme në Dibër është raportuar se BB 70 vjeç nga Dibra, për shkak të trajtimit të pakujdesshëm me bombolë gazi, ka shkaktuar zjarr në balkonin e banesës të lokacionit në rrugën të Shtatorit, ndërsa pastaj bombola e gazit e ka hedhur në parkingun para ndërtesës, siç informoi Stefan Dimoski, zëdhënësi i sektorit të punëve të brendshme Okur. Në këtë rast janë ndjekur një automjet Opel Corsa dhe Mercedes. Ka ndërhyrë njësia teritoriale zjarë fikërës dhe ndërsa ekspertizme në vendin e gjarës kanë kryer ekipet e policisë. Shikues të respektuar, kjo ishte tora që këshim përgatitur për këtë edicionin informativ. Ju falim të rojë për vëmëndje, bashk, miru pafshim.